tepkiyi şekillendirdi onun diye sonra. Ne thot? Çünkü aşta aşma mı dalış sahati mai mal dünya oktan. Cila cinde de thot në rojnë të çabës. E tash duke e pa këtë sahatin më kujtuhet një rast apo shumë interesant. Është një vllau jon musliman i Gostivarit, i cili do thot ka punuar do thot në një firmë të madhe në Francë atje me air condition. Edhe kur u zohët normal aktën, ka qef me praktiku sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, dhe kur janë nisë me praktikue sunetin e pejgamberit sallallahu alaihi wasallam, ato të firmës, edhe pse akon do thot punëtor i zelshëm edhe i fort edhe i mirë, i thojnë për shkak praktikimit sunetit, apo të tonë, na nuk mujna me të majtë në firmën tonë, atëre dhe thot, je i suspendum dhe thot prej firmës. Edhe kishka banë, me ndonë, a me praktiku sunetit e pejgamberit, apo me lonë punën, edhe i mund që të menja thot shkat dohet, letë bonet, unë e thot, sunetit nuk e lonë, edhe i mlerë të eshat edhe punët edhe kthehet në Gostivar. Edhe kur kthehet në Gostivar, nuk e alarmon këtë punë, apo nuk e vënë të madhe që mos t'i lodhe të thotë ato të familjes apo të sidomos nonën e vetë dhe me thon ata se çka u mohë kemi të pa punë, se nëse është problem të na me të pa punë. Atëherë kur bëhen ato ditë të pushimit, si zakonisht do thotë që kanë ditë pushim, i thonë vetë tu ka përse pushim, ja ki mu kthi apo të madh puna, s'ki mu kthi. Po po jo, si ona e kam pak një pushim pak si mat gat. Edhe çato ditë apo këton kursosit më dhaj kohë e pushimit të sen, ju lajmërohen ato pi Francës. E të ndohë ti filan fistekive, a buki qef me punu, ka thonë, po, kush nuk ka qef me punu, ama unë i kam pushtet e mija. Nëse më pranoni, do thot, me sunet me punu e, vi, nëse jo, atëre do thot, këshin e da një kanë tjetër. Ka thonë, po, na pelip në një, su ku ti që shto, shka me sunet, por jo me punu të na në Francë, po kime shku me punu e në Meke. Nëse ki mundësia, pëton me shku me punu të ora, se të ora atje ka, do thot, një sistem për fladitje të orës edhe të objektit, e me shku me mirëmbajt atë objektin. Ashtu që e morin pi Francës, e qojnë Meke, me punu dhe thot të ora, a gjenë majtë të orës e ka dhe thot kancelarin e vetit, e ka rogën edhe 4 herë matë madhe shka i ka pasë në Francë, edhe ashtë në afërsi të qampës. Këto gjona i ndodhin kujna që ati në njëri që ka me dhe vërtet, i ka frikë Allahu dhe gjelalë, se Allahu në Kur'an ka thonë, u e me jetë të killahë, يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب تشيش كاي كافريق اللهوت الله يا جون ني روق داله اد اي فورنيزون كا سيكويتون هيچ سكوش كا كاندو دو ثوت مكيت فلا شي كا جيك روق داله اد كا فورنيزو كا سا كا كويتو هيچ شابتون شي كام يا بو الله مشكو دو ثوت مپنوه نران چابس ان شاء الله الله دو جلاله اش پربلان پر پراكتيكيمين اي سونيتيت اد پر پراكتيكيمين اي پونوت ميرا Së kur shkaj ka shpërblin këtë dënjo, inshallah e shpërblin edhe në ahiret.